Hani lakër turshi, por mos bëni kurrë këto 5 gabime. Ndërkohë që shumë njerëz e preferojnë lakrën turshi si shoqëruese ideale të mishit, patateve ose perimeve, ekspertët paralajmërojnë se përfitimet e saj shëndetësore varen nga sasia e konsumuar ditore. Sipas nutricionistëve, lakra turshi është një ushqim i fermentuar i cili përmban edhe probiotik dhe prebiotik, të cilët do të ndihmojnë gjithashtu edhe në balancimin e mikroflorës së zorëve, në forcimin e sistemit imunitar, në përthithjen e lëndëve ushqyese dhe konsumi i saj mund të përmirësojë sistemin imunitar, të rrisë ndjesinë e ngopjes. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë dhe të ndihmojë gjithashtu në ruajtjen e ekuilibrave të lëngjeve dhe të mbështesë shëndetin tuaj të zemrës. Një filxhan me lakra turshi përmban pothuajse 1000 mg natrium, prandaj ekspertët rekomandojnë të konsumoni atë me moderim për të shmangur rritjen e presionit të gjakut dhe mbajtjen e ujit në trup. Ato gjithashtu parandalojnë gazrat dhe fryrjet që mund të shkaktojnë ushqimet e fermentuara te personat të cilët nuk janë mësuar me konsumin e tyre. Dietologja Michael shpjegon: kur e kuptojmë pse ushqimet e caktuara janë të dobishme ose edhe të dëmshme, është e lehtë të zgjedhim dhe të mbështesim shëndetin e zemrës, kockave, imunitetin dhe shëndetin e zorëve. Përfitimet janë të shumta, por si çdo ushqim tjetër, sasia bën diferencën. Lakra turshi mund të jetë një super ushqim i vërtet për ata persona të cilët e konsumojnë me mençuri. Naturologu Georgor Nazarov paralajmëron për efektet e mundshme të dëmshme për shkak të mënyrës së përpunimit të kësaj perime. Megjithatë, është e nevojshme të shikohet veprimet pozitive dhe negative të lakrës turshi, citon naturologu Nazarov. Për t'i vënë lakra turshi përdoret një sasi e madhe e kripës, gjë që nuk është e përshtatshme, aq më parë edhe që pas ushqimit pihet një sasi e madhe uji. Kur në organizm futet sasi e madhe e kripës, presioni mund të shkaktojë edhe rritjen e shtypjes së gjakut. Kripa në organizëm bëhet ngarkesë për veshkat, shtresëzohet në nyje ose në enët e gjakut. Për shkak të kripës, tepritja e lëngjeve ngelet në trup dhe vështirë të nxirret jashtë, ndërkaq që kripa do të shkaktojë edhe çrregullime të kaliumit në trup, ndaj mund të ndikojë edhe tek muskujt, aq më parë edhe te qafa dhe shpina. Nëse tashmë konsumohet lakra turshi, do të duhet të rësisht të eliminoni kripën nga artikujt e tjerë në çdo racion të mundshëm ushqimor. Shqetësimet në duar dhe në këmbë shpesh shfaqen si pasojë e disbalancimit të kaliumit dhe natriumit, i cili shkaktohet nga teprica e marrë e kripës vazhdimisht në dietën tuaj të përgjithshme. Gjithnjë e më shumë ulëntimet tregojnë edhe lidhshmërinë e përdorimit të kripës në ushqime dhe në shfaqjen e disa komplikacioneve në tërësi. Nëse doni të mbani larg këto komplikacione, konsumojeni me kujdes lakrën turshi. Kripa nga lakra turshi nuk eliminohet në tërësi, madje edhe as në larjen e fletave nga konsumi. Pra me lakrën turshi, e cila padyshim është e dobishme, duhet të jeni të kujdesshëm me sasinë e konsumuar të saj, në mënyrë që të evitoni kështu komplikacionet dhe të rrisni vlerat. Këshillohet të konsumoni lakrën turshi të përgatitur vetë në kushte shtëpie. Ndikimi i saj në organizëm do të jetë i plotë dhe gjithashtu më i madh. Lakra turshi është një burim shumë i mirë i vitaminave dhe një pjatë e shkëlqyer shtesë në pothuajse të gjitha gatimet dimërore. Përveç se është e ulët në kalori, me rreth 30 kalori për filxhan, ajo gjithashtu përmban edhe lëndë ushqyese thelbësore të rëndësishme siç është vitamina C, vitamina K, vitamina B6, gjithashtu edhe fibra, hekuri, bakri, mangani, folati dhe kaliumi. Lakra turshi janë shumë të mira për shëndetin tuaj të zorëve. Për shkak se është një ushqim i fermentuar, lakra turshi përmban në natyrshëm edhe probiotik dhe fibra të ndryshme prebiotike dhe element efektiv kundër problemeve të kapsllëkut, diares lidhur me problemin e antibiotikëve dhe infeksioneve, si dhe sindromën e zorës së irrituar. Lakra turshi është një produkt fantastik i ushqyerjes suaj për sistemin tuaj imunitar. Meqenëse
Afërsisht 70 deri në 80% e imunitetit tonë varet kryesisht nga shëndeti i zorëve. Të dyja sistemet janë të lidhura në mënyrë të pazgjidhshme, që do të thotë se çdo ushqim që mbështet zorrën e shëndetshme mbështet gjithashtu edhe sistemet të shëndetshme të imunitetit. Një ekzaminim i kontrolluar tregoi se lakra turshi është një veprim shumë i mirë i fermentuar i elementeve që ndihmojnë kundër sindromës së zorrës së irrituar, duke siguruar kështu një mburojë më të mirë ushqyese për trupin tuaj. Fibrat dietike ndihmojnë në ushqyerjen e bakterieve të mira të zorëve, citon gastroenterologu Mervyn Said. Sipas bazës së të dhënave të Departamentit Amerikan të Ushqyerjes dhe Bujqësisë USDA, një filxhan me lakra turshi përmban 4 gram fiber, që është e barazvlefshme me 15% të vlerës ditore të rekomanduar të fibrës. Gjithashtu, lakra turshi do ju ndihmojnë në uljen e niveleve të stresit. Është treguar se probiotikët menaxhojnë ankthin dhe sidomos edhe problemet e depresionit të njerëzit të cilët kanë në lidhje midis zorrëve dhe trurit. Zorrat e shëndetshme janë baza për funksionet e të gjitha niveleve të trupit të njeriut. Ndaj siguroni që lakrat i konsumoni si duhet, me kujdes brenda normës, dhe gjithashtu të merrni ndikimin e tyre pozitiv në mbrojtjen e shëndetit dhe gjithashtu lehtësimin e komplikacioneve të tyre. Nëse nuk ju pëlqen lakra turshi, mund të përzgjidhni lakrën natyrale. Lakra është një nga perimet e preferuara të stinës së dimrit që i përket llojit brassica, dhe gjithashtu përfshin brokolin, lulelakrën dhe spinaqin. Lakra ka disa ngjyra të ndryshme, vjollcë, të bardhë dhe jeshile. Veçse shumë e shijshme, lakra është mjaft e mirë edhe për shëndetin tonë pasi përmban fibra, folat, mangan, kalium, kalcium, magnez, vitaminat B6, vitaminën C, gjithashtu edhe vitaminën K. Gjithashtu ajo përmban vitaminën A, hekur dhe riboflavin. Së bashku me ushqyesit të rëndësishëm që përmban, lakra ka pak kalori dhe përmban antioksidantë të fuqishëm, përfshirë polifenole dhe komponentët e sqyfurit. Si e tillë, lakra është nga perimet më të mira dhe këto janë disa arsye sipas Healthy Side. Lakra ju ndihmon të humbisni kilogramë të tepërt. Lakra është një zgjedhje shumë e mirë ushqyese për njerëzit të cilët duan të reduktojnë marrjen e kilogramëve të tepërt nga organizmi i tyre. Duke konsumuar lakër vazhdimisht në shëndetin tuaj, do ta keni më të lehtë të përmirësoni nivelet e tretjes dhe të mbani larg edhe komplikacionet e tij. Lakra përmban vetëm 22 kalori, ajo e mban trupin të ngopur për më gjatë dhe parandalon urinë e madhe gjatë ditës, dhe mbi të gjitha ju mban edhe të hidratuar. Lakra është një produkt fantastik i cili mund t'japë rezultate të mira edhe për shëndetin tuaj të zemrës, ndaj duhet ta përdorni atë si një zgjidhje efektive, duke e përdorur me kujdes gjithmonë në dietën tuaj. Lakra, përfshirja e saj në dietën tuaj ndihmon në mbajtjen larg të komplikacioneve të shëndetit të zemrës. Gjithashtu, përmbajtja e lartë e polifenoleve të saj ndihmon në parandalimin e ngritjes së trombociteve dhe redukton edhe presionin në enët tuaja të gjakut. Lakra gjithashtu ndihmon në uljen e nivelit të lipoproteinës ose ndryshe kolesterolit të keq. Lakra mbështet shëndetin e trurit. Duke qenë e pasur me jod, lakra përmirëson funksionet e trurit dhe e bën sistemin nervor të funksionojë si duhet. Në fakt, një sasi e shëndetshme e jodit luan një rol kyç në parandalimin dhe trajtimin e çrregullimeve neurologjike, si sëmundjet e Alzheimerit dhe çmenduria. Gjithashtu, vitamina K te lakra ndihmon në përmirësimin e funksioneve dhe shëndetit mendor. Gjithashtu, vitamina K ndihmon në prodhimin e elementeve të cilët ndihmojnë në mbrojtjen e nervave nga dëmtimi dhe prishja. Lakra është një produkt fantastik për personat të cilët duan të kenë një përmirësim më të mirë të tretjes. Nëse doni të përmirësoni shëndetin tuaj tretës, përfshiheni lakrën në dietën tuaj. Fibrat që gjenden te lakra ndihmojnë në prodhimin e lëvizjeve të rregullta të zorëve. Përmbajtja e ujit në lakër ndihmon në parandalimin e kapsllëkut. Plus që lakra ka veti antiinflamatore natyrale që ndihmon në zbutjen e llojeve të ndryshme të problemeve të tretjes, përfshirë këtu edhe urthin. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme.
masat paraprake, ndërveprimet, ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.